Mirë, pikërisht te kjo ngjarje do ta komentoj me ekspertët e sigurisë, zoti Softa, edhe si ish drejtuesi i policisë së shtetit. Çfarë keni kuptuar nga gjithë kjo ngjarje? Tani ngjarja është e rëndë sepse është vrarë punonjës i policisë dhe shumë e qartë në dëshminë e tij që është vrarë për shkak të detyrës. Pra ai që tham janë shkëmbyer, më ke zonë rrugën e tjerë, nuk qëndron. Sepse ai demonstron që një punës policie, kur shikon një person, që hecën te normave të lejuara, me një shpejtësi e cila po përplaset dhe punojnë se po mund të kishte bërë aksidente të tjera, ka kryer detyrën e tij duke bërë ndalimin dhe duke bërë, po themi, komunikimin mbi bazën asaj që i jep detyra. Pavarësisht se nuk e kishte marrë detyrën, por një punës me uniform që po shkon në punë, merr formalisht detyrën nga edhe instruktazhin për punën që do të bëj, por kjo nuk do të thotë se ai nuk është një punës dhe mund të rinë diferent ndaj një gjëje apo një fenomeni që ndodh në rrugë. Për hir të vërtetës, policia e shtetit ka ndërtuar dy skalione ose dy perimetra sigurie. Ka qenë një perimetër i afërt, i zonës ku mendohej që mund të ishte vendodhja e tij dhe një perimetër i largët. Mbajtja fortë e perimetrit të afërt dhe perimetrit largët ka bërë pamundësinë atij për t'u larguar nga zona. Sigurisht nuk ka qenë e thjeshtë, dikush thotë pa kanë kaluar 48 orë si ka mundësi që policia nuk e gjeti. Duhet të kemi parasysh terrenin, jo gjithçka mund të matet me orë, nuk matet me kilometër puna e një strukture policore, po mbatet mbi bazën e një pune, mbi bazën e një terreni. Sigurisht që ka terrene të cilët mund të jenë malor dhe mund të jesh më i suksesshëm, mund të jetë terren fushor dhe mund mos jesh ndoshta i suksesshëm në raport me kohën. Me sa di dhe sa kam informacione, terreni ka qenë i vështirë, sepse ka shumë tunele, ka shumë shpit braktisura, ka terren pyor, jo që e ka bërë kontrolin dhe shpërndarjen, dhe në moment që bëj kontroli këtyre objekteve të dyshuara që personi mund të ishte i strehuar, merrej në kontrol nga një punonjës policie, që të mos kishte mundësi të kalonte nga një objekt në tjetër për të evituar dhe për të gjetur mundësinë për ta ndaluar këtë person. Ajo që bën përshtypje pastaj është mënyra se si ai komunikon. Ajo video të cilët është komentuar gjatë nga njerëzit, është një komentim i cili sigurisht që të irriton, sepse flet me një krenari dhe me një bindje që sikur ka vrarë një kafshë shtëpiake dhe jo një punës policie. Dhe këtu pastaj duhet të hymë në psikologjinë e tij. Madje mori dhe mbështetje nga njerëzit e tij të fisit. Duhet të hymë në po preku njëri me dorë na kenë ti. Duhet të hymë në psikologjinë e tij. Një person i cili pa një pikë problemi vret punës në policisë. Duhet vim nga një ambient familjar të cilët ato e kanë filmuar, apo jo? Dhe kjo video është përndar nga ata, nuk është se është filmuar nga stacioni dhe nuk ka qenë në polici. Dhe aty shikojmë pa tjetër familjarët e ti, ku edhe ambienti familjar, sigurisht do tjetë pro dhe në mbështetë të ti, kur gjysma e familjarëve të ti janë në burg, apo jo? Pra edhe ato janë në një situatë, sigurisht që për balë ligjit kanë të njëtat vepra penale të rënda, dhe janë në të njëjtat situata që është edhe djali. Ajo deklarata që është e tezës aty, që thotë shko se duke është një moment që themi duke si ku ky ka bërë një vepër patriotike dhe jo një vrasje. Pra ajo lloj thënie dhe ajo lloj deklarate në mbështetje të tij duke si ku ka bërë një vepër heroike apo një vepër patriotike dhe jo një vepër penale dhe një vrasje ndaj një punonjësi policie. Ajo që më bën përshtypje ose që unë mendoj është shumë më rëndësishme se sa kapja, sepse 48 orë nuk është një qiamet e madhe se kalon 48 orë. Në fund fundit negociatat janë bërë nga departamenti i policisë kriminale dhe kanë arritur të japin rezultat. Fakti që thotë nuk kisha ku të shkoja dhe u detyrova të dorëzohem, edhe për shkak të një presioni, mos harro, kanë qenë dronët që kanë lëvizur në territor, u hap fjalë që janë vendosur snajperat dhe vendosja e kësaj pati ndikim i cili mund të ndikonte tek paniku që aty mund t'i krijojë. Ai po thonin që policia ka bërë punën mirë në rastin konkret. Unë e vlerësoj punën e policisë. Sigur, që negocioj. Po dhe që negocioj, pa tjetër se duhet të negocioj. Në rastet kur ti nuk ke mundësi ta gjesh, dhe koha mund të ishte në disfavor, sepse mendoni se kur të kështë kaluar dy perimetra dhe personin mos gjëndësh. E dikur do të thoja unë dështim punës policisë. Do të thoja kur, sigur, kjo video që ishte bërë, të ishte hedhë dhe thot, ja ku jam, unë jusë më kapri. Ate e mund të thoni, po që është një video ndarë nga ata, është përndarë për publikun, nuk është pjesë që ka dështuar policia. Është një video e bërë nga ata në mbështetje për të personit tyre. Por ajo që është shumë e rëndësishme, unë theksoj, është aty ajo që të bën përshtypje është fakti që ai është i qetë, është i veshur mirë, është i trajtuar mirë, nuk të vjen si njëri që ka 48 orë pa ushqim.
Pra kjo tregon dhe nuk e pranon pjesën që ai ka qenë i strehuar. Po ka qenë i strehuar. Logjika dhe interpretimi i pamjes. Po mendo 48 orë rri rri njerëz që ka qenë kanal. Rri 24 orë në divan, nuk po themi ti jesh në kanal. Po 24 orë rrin në divan, rrin divan e provoj në gjendje, do të dukesh nga fytyrat, nga rrathët që të krijohen, pamëse ish moshë re. Po i janë të dukshme. Po themi ajo lloj jete nën stres, nën presion, nën frikën që punojësi policisë mund të më godasin, mund të goditen, mund të kemi snajper, mund të më vrasin, sepse është panik, do të mendosh në momentin që ti ke bërë një vepër penale dhe janë panikur gjithë forca policie, ti ke jenë nën rrethim. Por mendoj që ka qenë, por ajo që është shumë e rëndësishme tani është që duhet gjendë arma krimit. Qëse nuk gjejmë armën e krimit, si do të gjykojmë? Sepse janë gjurmët në të. Ka qelluar ky, ka qelluar dikush tjetër nga makina? E pranoi, jo, ai e pranoi. Po që janë pamje fizike. Ai ka pranuar patjetër. E ka pranuar dhe ama që ai është autori. Por dhe arma e krimit është shumë e rëndësishme. E ka pranuar pa u penduar, në fakt. Shiko, arma ka disa gjëra të cilët duhet bëhet ekspertizë armës. Janë gjurmët, pamërsisht se ai thot, ai nëse mund ta mohoj për shkak të deklaratës. Thash, e thash kështu, nuk është kështu. Si do themi? Sa ka ndodhur që janë kthyer deklaratat apo jo? Prandaj ti duhet ta vërtosh në mënyrë shkencore që arma është e përdorur nga ai. Edhe e dyta, kjo armë duhet të bëhet ekspertizë për të parë a është përdorur vonë tjetër kjo armë. A mund të kemi vepra penale të tjera të kryer me këtë armë, të cilën ai kishte me vete dhe e përdori për vrasje. Pra gjithë këto që duhet plotësojnë, atë që themi dosje hetimi, para se të shkosh në një proces pastaj për të ngritur dhe akuzën finale lidhur me autorin e dyshuar apo autorin e vrasjes së policit. Faik, policia si ka punuar në rastin konkret, videot, ngjarja? Mbrëm, për fat keq, u vrapur së dyti uniforma e policisë për shkak se u tregu qartë bashkëpunimi i strukturave lokale me vrasësin, ku qartë në deklaratën e tij vrasësi thotë që unë isha diku për rreth fshatit, isha i pa ushqyer, ky ishte problemi më i madh i tij, nuk ishte në pasiguri nga strukturat e policisë, dhe shkova tek Daja, Daja njoftoi policinë, policia nuk ka njoftuar strukturat e posaçme të ardhur nga Tirana, po një polic ka marrë përsipër të shkojë të bëj negociatat dhe të marrë të bëj shoqërimin e turpshëm dhe ta çojë shefi krimeve tha. Kushdo qoftë ai. Po. Nuk më intereson fare. Ai për mua ka shkel ligjin, ai për mua ka tradhtuar uniformën e policisë. Shefi krimeve që ka bër. Ai dhe ai që e ka menaxhuar situatën në këtë lloj mënyre, sepse policia nuk vritet vetëm me plumb siç u vra ai punojës i shkretë dhe i ndershëm dhe i cili besonte që ky vend mund të bëhej dhe besonte që shteti ka forcë mbi bandat dhe krimin dhe ai tentoi të vendosë rregull në një vend pa rregull, në një vend ku bandat mund të shkelin dhe sigurisht i ndier nën presionin e uniformës, ndaloi dhe i kërkoi llogari një qytetari që mund të ishte absolutisht një aksident me një fëmijë në rrugë lagje, me ato lloj shpejtësie mund të kishte kryer një aksident. Ai nuk dinte që do vriteshi, por ai bëri detyrën. Për shkak të detyrës u ekzekutua nga një kriminal. Dhe kemi të bëjmë me një kapje të strukturave të policisë. Unë kam qenë edhe në një emision ku kam pas nënën që kishte humbur djalin po nga kjo familje dhe ajo hidhte akuza të rënda ndrejt kundrejt policisë lokale. Ajo thoshte që është joshtën nga policia lokale, nga zyrtarët e policisë lokale në Fier, që duhet largohej nga i qytet, pasi ato janë të rrezikshëm. Pra një deklaratë shumë e rëndë për një shtet ligjor, dhe kjo vjen si pasoja të këtyre reagimeve. Kur kemi një vrasjen e një punojësi policie, kur vritet një punojësi policie, është vrarë shteti, është goditur gjithë shteti. Të gjithë jemi të vrarë, kur kemi të vrarë një punojësi policie. Dhe nëse nuk e shikojmë kështu dhe nuk e vlerësojmë në këtë lloj forme, atëherë ne kemi të gjithë fajet tona dhe ato që kanë qenë nën uniform dhe ato që çfarë ka bërë gabim policia shtetit sipas teje në gjithë menaxhimin e këtij rasti që kulmoi me atë video që pritës së vërtetës është një video irrituese, se është duke qeshur. Un kam parë edhe raste të tjera se si janë menaxhuar situata të tilla dhe ka patur problematika, po në këtë lloj forme jo, nuk ka patur. Ne kemi një vrasje të punojës policie, e cila lihet nën kontrollin e policisë lokale dhe nuk ngrihet asnjë mjet për t'u shkuar në ndihmë. Nuk merret seriozisht.
helikopterët policisë shtetit apo të forcave të cilat mund t'i vijen në dispozicion policisë shtetit përdoren për të dhënë me qira për të bërë dasma. Dhe një kriminal i cili vret një punojës policie ndiqet me dron i cili nuk bën punë as për dasma. Pra, kjo është ajo që bien sy e para. E dyta, kemi të bëjmë me një shitje të informacionit, si që thash, ku nuk është organizuar puna ndërmjet strukturave mbështetëse dhe strukturave lokale. Janë marë informacionet, janë dhënë të strukturave lokale, sepse dukshëm ka patur lidhje brënda strukturave dhe këtyre kësaj familje. Paraqitja një personi i cili ka vrarë një punojës të policisë në ato video, në ato lloj forme, në prezencë të një shefi krimesh të atij qyteti, është vrasje për moralin e policëve të ndershëm. Dhe ne ankohemi pse nuk funksionon policia, pse nuk kemi rendiment të lartë në drejtim të kryesë të detyrës funksionale nga policia, ja pra pse nuk kemi. Nuk kemi sepse punojësit e ndershëm shiten, dhe punojësit e ndershëm nuk lejohen me u bë detyra në propozicionet për të cilën janë emëruar. Nëse ato tentojnë të kryen, qoftë në një moment të vetëm të kryen detyrën, jashtë urdhrave të veprorëve të tyre që ditën japin urdhra për punojësit dhe natën organizojnë bandat dhe krimin organizuar, dhe këtë se themun, po këtë e thot drejtuesi më i lartë i prokurorisë i Spakut, që zoti Dumani që refuzon të japi informacion drejtuesve të lartë të policisë shtetit sepse ato i shesin me bandë dhe me krimin organizuar dhe këtu u faktua krejtësisht kjo. Nuk i është dhënë lokacionet dhe nuk është orientuar strukturat mbështetëse Reneja, nuk është orientuar, mendoj unë, sepse unë të paktën për Reneja në kam një respekt, sepse mendoj që akoma ka vlera dhe besoj që duke qenë që është një repart i cili nuk ka punë drejt për drejt me qytetarët apo me problematika, por vjen vetëm raste kur është nevojshme ndërhyrja në mënyrë emergjencë apo ka një element të armatosur të rrezikshëm që forcat lokale nuk e neutralizojnë dot, ka akoma vlera dhe mund të shërbej. Pyetje fik, duhet që policia të hynte në negociata, siç tha zoti Softa, ka negociata, duhet të tentonte ta arrestonte apo çfarë? Nuk duhet të shkoj larg, duhet të jemi korrekt me. Unë duhet t'ju sjell në vëmendje se si funksionon një polici lokale në vendin më demokratik të botës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata kanë një ligj që besoj që duhet jetë i përafërt, me thënë drejt nuk e kam lexuar, por kryesisht ligji për përdorimin e armëve të zjarrit në gjithë vendet demokratike është identik, por nuk mund të them ndonjë dyshim shumë të vogël. Po. Dhe ato e kanë një specifik që thonë, urdhri i punojësit të policisë është urdhër i zbatueshëm, përveç rastit kur bie në ndesh me kushtetutën. Çdo lloj urdhri që jepet nga një punojës policie është detyrimisht i zbatueshëm për çdo qytetar të Republikës së Shqipërisë. Momentin që ai të bën thirrje, të dalësh nga makina, i ka procedurat e qarta se si duhet dalë një person dhe një shofer di shumë mirë se si duhet dalë nga makina. Ai të orienton duke thënë nxirri duart nga dritarja dhe hapet dera nga jashtë me qëllim që ti të jesh i pastër dhe mos rrezikosh jetën e tij. Momentin ti, me që ti si shofer nuk e kryen këtë, nuk e zbaton këtë urdhër, ti je i eliminuar. Po, sepse ti rrezikon jetën e punojësit. Punojësi policisë nuk e din më kë merret, se ja pra si ndodhi rasti. Punojësi policisë mund të jetë treguar në zbatim të ligjit më shumë se ç'duhet. Sepse ka menduar mos të agravoj situatën dhe nuk ka marr masa për të mbrojtur veten dhe shkuam në humbjen e jetës së tij. Pra, duhet i mësojmë punojësit e policisë se si zbatohet, duhet të mësojmë qytetarët se çfarë është polici. Nuk duhet i mësojmë qytetarët vetëm se drejtuesit e lartë policisë janë të lidhur me banda. A kemi instruktazh për këto punojës policie? Se duhet dalim edhe në këtë temë. A bëhet instruktazhe? A bëhet trajnime? Ku shkojnë fondet? Si trajnohen? Ku janë pajisjet? Ku janë pajisjet? Ora, qyteti është, qyteti i Firit është një qytet problematik, nuk ka qenë sot problematik. Është edhe Vlora. Çfarë pajisjesh ka atje në dispozicion të forcave lokale? Tha atje ka edhe një repart të ndryshe shpejt. Edhe Delta madje po, në Vlorë. Po, a janë të pajisur? Ku është helikopteri? Për çfarë përdoret helikopteri i forcave të Ministrisë së Brendshme? Për çfarë përdoren gjithë ato pajisje? Për çfarë bëhet show? Po si më mund të lëmë ne të vriten punojtë të policisë në të lloj forme? Po si më mund të rrim ne në krye të detyrës si ministër kur ke një pjesë të madhe të drejtuesve të thënë nga drejtuesi i Spaku që i ketë lidhur me krimin e organizuar dhe nuk merr asnjë lloj mase? Dhe një pyetje për kaluarin e zotit Softa,
23 vjeçari ka qenë pjesë edhe strukturës për mbrojtjen e votës që krijoi Partia Demokratike në 2021-shin. Pra, kishte qenë dhe eksponent i PD-s lokale, edhe pse në nivele të ulta padyshim. Dhe fisit i një që kishte një qasje të djathtë dhe me Partinë Demokratike. Besoni që kanë dhe frymëzim politik këto grupe, këto familje, nuk po flas vetëm rastin konkret, e kam në përgjithësi sepse kemi dëgjuar edhe te Majta, padyshim. Nuk ka përdor politika e pasirje. Unë kam bëthirje gjithmonë që strukturat e sigurisë dhe ligjës batuse duhet të shlirohen nga kthetrat e politikës dhe çdo lloj krau politik. Nuk ka rëndësi se me çfarë force politike militojnë këto njerëz. Dhe askush nuk duhet të jetë imunitar pse militon në një forcë politike. Dhe policia e ka qartë të gjë. Dhe policia nuk duhet të tolerojë raste të tilla. Qofti PS-s, qofti PD-s, apo kujdo, qofti Partisë Lirisë, apo çfarë do lloj force politike, tjetë një person i cili shkel ligjin e Republikës Shqipërisë, ai i nënshtrohet zbatimit ligjit siç e parashikon ligji. Me urdhë, me urdhë, me forcë, me forcë. I ka parashikuar ligji, se si funksionon. Nuk ka atje, me që që nga ky i PD-s, këtë do të tolerojmë i qikë. Me që nga ky i PS-s, këtë do të tolerojmë i qikë. Sigurisht që kjo është bërë mod, sepse drejtues të policisë, ne i kemi parë, në 2021-shin se si janë shtrirë në qarqe për të mbështetë forcën politike për të bërë vota. Ne i kemi parë në 2016-ën se si u organizuan në një plan përbashku operacional për të mjellë vendin me Ashash. Pra janë këto punojës policie të cilat sot duhet majnë rend dhe siguri. Pa mund të majnë rendin dhe sigurin të punojës policie të cilat i kanë shfrytzuar për të mbjellë Hashash? A mund të majnë rendin dhe sigurin të punojës policie të cilat kanë shoqëruar eksponent Partisë Socialiste për të shpërndar para për blerë zgjedhje 2021-shin? Jo. A mund të marrim ne një person i cili të plagos dhe të shëron? Jo. Sepse nuk shkojnë këto gjëra. Kështu që asnjë nuk duhet ketë mbrojtje edhe imunitet pse është përfaqësuesi një force politike. Zë Safta. Ne po flasim folëm për shumë gjëra, po kthehemi përsëri po flasim, kthehemi këtë temë. Atëherë ne po flasim sikur punoi ai personi që ka vrarë punës të policisë nuk është kapur, është kapur pra. Dërzuese mos është kapur, ai është kapur fare, ai është dërzuese. Pra është sot është sot shkon dhe do të mbrohet nëpërmjet drejtësisë dhe do të gjykohet mbi bazën e ligjit për drejtësinë. Personi nuk është një person i zakonshëm. Është një person i cili është rritur në një familje ku kjo psikologji e përdorimit të forcës, e armës e tjerë, është pjesa me cilën ai është rritur apo jo. Ka një baba që është dënuar disa vite, ka dy vëllezër që sot janë burg e më radh, edhe ai ka ato ambientin në cilin ai është rritur. E para, e dyta, kur them nuk është njëri i zakonshëm, e kisha edhe nga ana profesionale. Përveç mënyrës si ka qëlluar dhe si ka vrarë punës në policisë, letësia në mënyrën se si e ka vrarë atë, dhe në momentin e largimit, kur ka braktisur mjetin që thotë e kishtë të dajës, kalon celularin e ti në makinë. Pra është larguar, duke lën celularin në makinë. Dhe kjo celular që sot është i sekuestruar dhe sot është në duart e strukturës policore. Por momenti që ky është larguar. Vend që ti struktoi policin, strukton kriminalet se si duhet veprojnë pas një vepre penale. Ai e ka lënë celularin sepse e ka ditë se do gjyrmohet, i ka pas të gjitha informacionet. Nuk e ka lënë se e ka harruar, jo. E ka lënë sepse ka ditë që nëpërmjet celularit ai mund të arrestohet. Dhe ky instruktazh është dhënë nga policia lokale dhe këtë ma konfirmon ejëma që ka humbur të birin. Atë si mendoni policia lokale ishte aty mbasi bëri vrasin ai? Urdhëron? Ishte aty policia lokale i tha se ç'a duhet bënte. Jo pra, ne po themi, shikoj, njëri këto persona, këto individ, këto grupe kriminale, hanë pinë gjithë ditën me policinë. Dhe çfarë do të diskutojnë ato? Se si organizohet një grup kriminal, se si veprohet. Po armën kush jam thojë ta përdori policia lokale? Policia ka lënë ta përdori, dhe mos të shtrojë asnjë, kishte 4 vjet që vllai kishte bënë një vrasje dhe nuk kishte bërë asnjë kontroll. Më fal ta përfundoj me mendimin tim, se unë nuk ndërpreva, më vjen keq, po ta përfundoj. Pra e ka lënë celularin, sepse nëpërmjet celularit ai e ka ditur shumë mirë që mund të gjyrmojë dhe mund të tregonte vendodhjen. Problemi është masi ka lënë celularin. Çfarë mjeti tjetër ka marrë, si komunikoi me dajet dhe si komunikoi me persona të tjerë të familjes? Pra, o ka qenë i strehuar brenda një ambienti familjar, ose është larguar duke marrë një mjet tjetër komunikimi që kjo mund të sjellë hetim për të parë me kë ka komunikuar dhe çfarë komunikimi ka pasur dhe ku ka qenë vendi, sepse ne na duhet tani të gjejmë armën apo jo. Masi është gjetur celularin, masi u minimë negociatave apo arrestimin flagrancë. Personi sot është në komisariat dhe fillon procedurat e tij. Problemi është
Ku është arma e krimit? Është shumë rëndësishme theksoj armën e krimit. Është shumë rëndësishme për gjendën. Se mbajnë ku e kam hedhur, kishte deklaruar para hetuesve. Pra, është e njëjta formë që kanë përdorur, që nuk e mbajnë mend ku e hodha, po do të gjendet arma e krimit, nëse nuk e kanë marrë dhe e kanë larguar pastaj persona të tjerë që kanë lidhje me strehimin e tij. Arma, nëse ka pasur një territor dhe do të kontrollohet gjithë territori, është e mundur të gjendet arma e krimit. Sepse thash është baza kryesore për ta bërë më thellë hetimin. Përsa i përket situatës në disa rrethe, se nuk kemi vetëm firin, kemi atyre, fushkrujen, duhet ndajm, që ne kemi diskutuar, shkodra, etjere. Dakor, unë duhet të ndaj operacionin policisë, drejtuar nga drejtori përgjithshëm i policisë, Zoti Rumbullaku, i cili që në momentin e parë, u vu në krye të strukturës policore, bashkë me gjithë strukturët që kishte, flasim edhe forca speciale, RNA, dhe strukturët lokale. Pra, shpecia për të vajtur, mënyra për të përdorur helikopterët, unë kam thënë disa herë, që ka nevojë për një mbështetje më të mirë logjistike policisë shtetit, dhe jo vetëm me forca speciale që duhet nisen nga repartë dyre sa të arrinë vendin e duhur për të bërë, sepse kjo ka ndodhur dhe ne kemi dështuar ku? Kemi dështuar sa herë ka pasur atentate. Gjithmonë atentatet nuk i kemi kapur dot personat, kemi ngritur postbllokje, nuk kanë funksionuar postbllokjet dhe kemi kapur vetëm mjetin kur është djegur. Pra, unë kam qenë në këtë pjesë jo kritik, por sugjerues që policia ka nevojë për një investim më të madh. Pra ato që themi helikopteri, jo vetëm droni, se droni çfarë? Droni nuk niset nga stacioni i policisë. Droni do e marrësh në dorë, do shkosh në zonë, do ngresh dronin. Nuk ngrihet droni nga stacioni i policisë. Do shkosh në një terren caktuar. Dhe konsa shkosh, sa të ngresh dronin, ne po flasim për veprime të shpejta. Dhe një helikopter drejton dhe operacionin e policisë nga sipër, sepse ka mundësi zbresi forca në terren, kanë filluar të bëjnë kërcime, të bëjnë veprimet e para e tjerë. Që në këtë kuptim është e nevojshme që të kemi forca edhe infrastrukturë mbështetëse ndaj policisë së shtetit. A punon policia lokale? Kjo është sigurisht analizë që duhet bëjë drejtori përgjithshëm, duhet bëjë drejtoria përgjithshëm, ministri i brendshëm, për të parë si funksionon. Për shembull, çfarë unë mund ta kritikoj policinë lokale? Një person që thuhet rri 500 metra larg vendit ku banonte polici. Si ka mundësi që në këtë zonë një familje e cila ka qenë në precedent, një person që mund të ishte në mbikëqyrje policore, si nuk është kontrolluar një herë që mban armë? Kush janë personat që janë në zonë, kush janë personat më problematik, a funksionon policia në komunitet? Çdo thot policia në komunitet? Policia i do të thotë që është investuar goxha për këtë gjë, por për mua nuk ka funksionuar. Se duhet të jetë atje për të parë kush janë shtëpitë braktisore, duhet të jenë inventar, kontrolli her pas here ndaj tyre, se mund të jetë jo vetëm për shtrimin e një personi që vret, por mund të jenë edhe për lëndët narkotike, mund të jenë edhe për shtëpitë barit që i kanë përdorur. Prandaj mbajtja e tyre në kontroll do të thotë që ti nëmit policisë në komunitet do të takosh banorët, nga çdo banor të kesh informacion që ti t'jesh në gjendje të dish çfarë ndodh në zonën tënde, çfarë ndodh në zonën që ti mbulon. Dhe pastaj mund të organizosh shërbime policie, të cilët mund të jenë në goditë të personave të cilët mund të jenë në shkallë rrezikshmërie. Mund të jenë të armatosur, mund të jenë grupe që funksionojnë, mund të jenë rrjete që funksionojnë me njëri tjetrin, mund të jenë të inkriminuar strukturë policore të cilët punojnë me ta. Kush është policia që punon? Ne nuk e gjejmë dot vetëm me forca speciale, shkojmë tani atje dhe të zgjidhim problemin. Pyetje politika. Ndërhyn të policia, nuk po flasë rastin konkret, po në përgjithësi. Ndërhyn policia tek policia lokale për të mbyllur një sy kur janë eksponent që ju duhen për vota? Ka raste? Shiko, kur t'japësh një përgjigje të tillë, duhet të kesh fakte apo jo? Po. Unë nuk kam fakte, po unë kam mundësinë të bëj analizën. Analiza ime shkon. Në sa palë zgjedhje, kemi përfshirë të personave me rekorde kriminale, të cilët kanë ndikuar, siç është dhe rasti i Elbasanit apo jo. Patëm viktim. Po si dorim armë me rekorde kriminale, gjithsesi. Dakor pra, po patëm viktim. Struktura mbrojtjes së votës që u bë. Si ka se si se secili do të gjejë mënyrën për të mbrojtur votën. Por kemi por, themi që dhe 2017-ën dhe 2013-ën kemi lezhë. Kemi pra ne kemi pas në shumë zona probleme pavarësisht nga ngjyra flamurit dhe pavarësisht nga koha e forcës politike. 2009-ën e gjithkohës çdo zgjedhje parlamentare kemi pasur sepse ne shkojmë tek i forti. Madje edhe në kryeqytet ne shkojmë tek i forti. Çiko si ndodh? Shkojmë tek i forti, i cili ka influencë. Kjo familje ka influencë politika se ne. Se ne nuk fola si politika, fola si politika. Dua që të jemi konkret se shkojmë ku ka bizneset më dha që kanë numër punëtorësh, punohet me ta. Favorizohen me tendrave të ndryshëm njerëz të cilët kanë influencë apo janë familje të mëdha dhe kanë pesha në votën apo në mbështetjen e strukturës politike. Edhe ky fis, pavarësisht se themi është i djathtë apo mund të shkojë majtas apo mund të përdoret djathës, janë fiset të cilët janë mos gaboj kanë një influencë të madhe në ato zona, në ato fshatra. Dhe ndoshta mund të jenë favorizuar apo jo,
apo mund të mbahen pa i atakuar sepse mund të jenë nesër vendimtar në votat për një forcë apo për tjetër forcë politike. Dhe kur themi politika duhet të ndahet nga policia duhet të ndahet nga politika, ne duhet të krijojmë strukturë që kjo të mos ndikojë nga forca politike. Për shkakun ne kemi thënë, unë e kam thënë personalisht, që drejtori i përgjithshëm i policisë duhet të zgjidhet nga parlamenti shqiptar. Të mos i takoj ministrit të radhës. Sa herë kemi ndryruar ministrin, është ndryruar drejtori. Ja hera parë që vjen një ministër dhe nuk e ngacmon drejtorin e përgjithshëm. Në të gjitha rastet tjera kemi 8 drejtorë të përgjithshëm. Pra sa herë që kemi ndrim të ministrit, ndrohet drejtori. Në moment që ndrohet drejtori, ndrohen gjithë strukturat poshtë dhe fillojnë lëvizjen prapë nga fillimi. Ne nuk ndrohemi për shkak të një ngjarje, apo për shkak të një strategjie, apo për shkak të një pune apo meritokracie. Ne ndrohemi sipas kraut politik dhe ne ndrohemi sa e di sa punës policie janë ja dhe Faiku për shembull është në opozit, ka qenë ushtarak. Po sa ushtarak ka sot? Kanë qenë ushtarak të kohës së partisë A, pastaj ushtarak partisë B dhe të partisë C. Pra të gjithë këta janë paguar disa herë për shkak të largimit për motive politike. Po të shkosh të hysh sot dhe të kërkosh një të hysh në një strukturë, në qoftë se nuk i takon partisë që është në pushtet, do ta kesh shumë vështirë që të pretendosh dhe të penetrosh për të bërë karrierë në këtë strukturë. Jo vetëm këtu, po kudo. Edhe një pastruse, po nuk patën mbështetje politike nuk të marrin. Edhe ai që merret me matjen e energjisë elektrike, ai faturisi dhe ai i takon asaj. Edhe ai që merret ujësjellësi që ndan nuk i por nuk pat atë, nuk ke mundësi të rish qoftë edhe faturist. Dhe kjo pastaj është ai që themi, pse ne duhet kemi një polici të pavarur, një ushtri të pavarur, duhet kemi një shërbim informativ të pavarur, institucione të pavarura, që të kemi mësuesin e besimit. Ne vjen problemi për zgjedh avokatin e popullit. Ne themi si mund të merremi vesh që të vendosim për avokatin e popullit. Po avokati i popullit apo jo? Po nëse pas ka marrë fete me zgjedh, po marrim rastin avokatit popullit. Nëse është. Atëherë mund të shkojmë në mund të shkojmë politikë ajo, se do 84 vota dhe përgjithësi takon opozitës. Jo, mund të shkojmë tek pazarët e parlamentit. Le të shkojmë tek sovrani. Shkojmë tek sovrani që kanë palët. I japim sovranin. Se qeveria popullit quhet përfaqëson një pjesë të shoqërisë. Po ne populli ka qenë edhe para 90-s, po unë them të shkojmë tek sovrani. Do t'i japim më shumë vendimarrje sovranit që të kemi mundësi, pastaj të themi e vërtetë është pushteti i popullit. Por kthehemi prapë tek policia. Politika dhe policia, një binom që her pas here në fund të ditës gabimet i reflekton shoqërisë. Çu kemi pas dikur kontakte me për shkak të kualifikimeve me oficerët të lartë të policisë amerikane. Dhe ishte ideja, si e konceptoni policinë? Fillon gjithë duke dhënë mënyrën si e konceptoni, njëri thoshte tren, tjetri thoshte kështu. Ata thanë, ne kaluam shumë vite dhe kemi arritur në përcaktimin tonë. Policia është një lum, i cili ka momentet e vërshimit, ka momentet e qeta, por ka dhe shumë hyrje, ato prrenjë që futen, ato drunjë që futen, ato gurët që futen, që janë influencat e forcës politike. Kjo është policia në konceptin e saj, por u deshën shumë vite që të kalonin, që të ktheheshin për të ndërtuar një polici profesionale larg politikës dhe nuk ka shumë rëndësi se kush vjen sot në politikë, ai që ka strukturën policore duhet të shërbejë qytetarit dhe duhet merret me parandalimin e ngjarjeve, sepse kur ndodh një ngjarje, si ti jesh i majt, si ti jesh i djathtë, njësoj qajin fytyrë apo patjetër. Atëherë në këtë kuptim ne kemi nevojë që të kemi një besim të përbashkët, sepse nuk mund të kesh sa dush punës policie. Por nëse ti nuk ke besimin tek publiku dhe nuk e mbështetën ndaj ti nga publiku, nuk mund të jesh kurrë i suksesshëm. Dhe suksesi nuk vjen as me anë të videove, por vjen mbi bazën e asaj që matet sa ti je i besueshëm në publik. Fake. Politika dhe policia. Atëherë, politika e dëmton rënd strukturën e sigurisë, struktura ligjzbatuese në përgjithësi kanë probleme dhe janë të kapura nga politika dhe kjo kalon hapësira të mëdha në drejtim të sigurisë publike, ku ne kemi parë dhe rastin e dieshim që besoj që në atë video janë thënë shumë gjëra, pavarësisht fjalëve që u than aty, por vetëm pamja e saj ka thënë shumë gjëra. Çfarë thuhet aty? Aty thuhet që policia dhe siguria në atë zonë nuk funksionon fare. Banorët, familjarët, të afërmit kanë marrë masa vetë në mënyrën se si do ta dorëzojnë, në mënyrën se si do ta çojnë. Një njeri i cili ka ekzekutuar një punojës të policisë. Çdo hapësirë që lihet bosh nga shteti, nga siguria, zihet nga mafia dhe nga krimi organizuar. Asgjë nuk mbetet bosh në këtë vend. Pra, nëse tërhiqet policia, terreni merret nga krimi. Nëse policia forcohet, atëherë terreni i marr nga krimi organizuar zvoglohet.
Atje pam që terren, strukturat e sigurisë nuk kishin fare. Atje komanda bëheshe nga krimi dhe nga bandat. Ato shqetësim që tha zoti Softa për zgjedhjen e drejtuesit policisë nga parlamenti, unë e kam pas në platformën time në kandidimin për president partisë të rrisë, dhe ky propozim është shqyrtuar, do shqyrtohet, do propozohet, sigurisht që do bëhet një propozim në ardhjen e opozitës në pushtet, që të jepet fund njëherë për gjithmonë për zgjedhjes drejtuesve të lartë të policisë nga ana politike. Ato do zgjidhen nga ana meritokracisë, nga ana e shërbimit, nga ana e vlerësimit profesional dhe do jenë krejtësisht në shërbim të qytetarëve të rendit dhe sigurisë në vend. Nuk do ketë më punojës policie, nuk do ketë më punojës të strukturave të sigurisë, të cilat do marrin pozicione, do lëvizin, kemi parë shumë raste ne se si lëvizin shefet e komisariateve dhe drejtorët e qarqeve para se të afrohen votat, votimet, sepse çfarë bën? Forca politike në pushtet shikon, organizon mënyrën elektorale dhe atje ku i duhet një shtytje më e fortë, dërgon element nga strukturat e policisë, të cilët kanë një bashkëpunim me botën e krimit, me qëllim që mos t'i ngacmoj, por dhe të kontribuoj me mbledhjen e votave. Dhe në këtë fund, në këtë lloj kushtesh, ndryshojmë vullnetin e qytetarëve, bëjmë një bashkim të strukturave të policisë me bandat dhe i miqësojmë ato mes tyre, u japim një mesazh strukturave në borx, që duhet ta kthejnë më pas. U japim mesazh strukturave të policisë që këto janë njerëzit të cilët po na marrin pushtet dhe ju mos guxoni ti prekni këto njerëz dhe vim në një situatë kaotike ku pastaj bandat fuqizohen aq shumë sa ngrenë armën kundër policisë. Edhe unë këtë mesazh kam për strukturat e policisë. Kujdes. Të ndëruar koleg, të ndëruar njerëz të ndershëm që ka shumë punojës të ndershëm. Merrni situatën në dorë. Merrni situatën në dorë sepse këto drejtues policie, të cilët janë lidhë me bandat dhe bëhen miliarder vetëm në një mandat 3 vjeçar në krye të një posti drejtues më shumë se sa çfito Bill Gatesi, këto janë dëmtues. A shumë është ajo? Po kaq kemi parë ne sepse nuk e dim se sa e kanë shtrirë legjet edhe Bill Gatesi është 3 herë sa buxheti i shtetit shqiptar. Këto janë 4 herë më shumë se buxheti i shtetit shqiptar, ja, se pasuria e politikanëve e këtyre drejtuesve është 7 miliardë euro. Jo, është më shumë. Është më shumë. Buxheti i shtetit aq 7.7 miliardë ishte këtë vit. Thashë 3.7, fal. Jo, jo. Okej, mos të hym shifrave se pra, bëjmë kujdes, marrim situatën në dorë, sepse një ditë arma e cila fërkohet nga këto drejtues të korruptuar të policisë, arma e krimit në duart të kriminalëve, do bjerë mbi kokat e tyre. Është sa shpejt. Softa, për ta mbyllur. E para, unë mendoj se nuk zgjidhet me një forcë politike, as me dy forca politike, zgjidhet me një strategji kombëtare. E para e dyta. E kemi apo jo? Po, strategji kombëtare ku e kemi? Pra aq kohë sa nuk kemi një kompromis. Unë shikoj, ndjes strategji kombëtare. Që të ndërpresë, shikoj shumë deklarata nga çdo ministri, ëh, që thon kemi strategji kombëtare për sigurinë, strategji kombëtare për ekonominë, strategji kombëtare për rrugët. Pra kemi shumë strategji duket mua, po nuk i zbatojmë. Jo vetëm nuk i zbatojmë, por kemi bërë një analizë. Kjo strategji për 4 vjet, çfarë prodhoi? Ku dështuam, ku vepruam? Ne them vetëm strategji. Po, përse, dhe kemi shumë në 90-ta, aq shumë strategji kemi bërë ne, saqë nuk e di edhe Shtetet Bashkuara duhet e kishim kaluar për nga zhvillimi, po të kishim bërë këto strategji. Por unë mendoj që nëse vërtet politika dhe shteti shqiptar do të merret për të goditur krimin, është shumë e thjeshtë. Po marrim rastin e Fierit. A ka grupe kriminale që veprojnë në këtë territor? Kush janë? Sa grupe janë? Në sa zone shtrin aktivitetin? Kanë lidhje direkte apo indirekte me pushtetin lokal? A kanë ekonomi që bëjnë? Se si e bëjnë këtë ekonomi? Sepse nëse ky personi merr një leje ndërtimi, po unë çfarë duhet bëj? Unë jam qytetar i zakonshëm, unë do të ndaloj, nuk të ndaloj dot. Nëse shkon merr një tender, për shkak të një bashkie apo në një komunë, duhet pa kush i merr këtë tender. Sepse mund të jenë të lidhura që në mënyrë indirekte ne mund të ndihmojmë aktivitetin kriminal të grupeve apo të personave të cilët kanë shkallë rrezikshmërie. Sepse ne po na dalin sikurse dhe po shohim dhe pastaj themi si ka mundësi që ai i shefi operacionales kishte një atë pasuri të deklaruar. Po flasim për një nivel të lartë të strukturës policore. Ne po flasim për kryetar bashkisë që her pas herë po shkojnë shpak dhe po flasim për pasuritë të cilët nuk i kanë deklaruar apo shtëpia që po i sekuestrojnë. Po, këta nga i vun këta. Nuk besoj se ka një thes atje në bashki që me qënë se tavon thesin mere. Jo, ti dhe e japish këtë thesin personave që ato ta këthejmë prapë ty këtë thesin. Thjesht është mardhonje e cila vishkon tek vota,
tek zgjedhja prapë kryetarit bashkisë? Ta bëjmë pak më konkrete. Fieri si është sipas jush, si qytet, pra, është qytet që ka kriminalitet? Është qytet i vështirë. Apo qytet? Është qytet i vështirë. Përse? Të gjithë dinë që është qytet i vështirë sepse ka grupe dhe organizime të cilët janë të rrezikshme. Po nuk më takon mua, unë mund të bëj analizën. Jo, patjetër, analizën nuk dua emra. I takon strukturës. Po ti themi disa gjëra. Po janë 5 grupe për shkak. 5 grupe kriminale. Janë 5 grupe. Të cilët sigurisht që policia i di dhe duhet të punohet më shumë në drejtim, jo vetëm për Fierin, po dhe qytetet e tjera. Sepse nganjëherë më kurajoz për të bërë, po themi, deklaratë publike është Dumani, që foli për atë hartën e shtrirës, se si janë grupet kriminale, ku janë, kush merren me pastrimin e parave, kush janë qytetet ku bashkëpunojnë me drejtsinë, kush janë qytetet që merren me trafikimin e qeneve njerëzore, e të gjitha bashkë. Po fakti që në një territor të vogël kemi kaq shumë probleme, ka gjithë diçka që çdon. Pra ajo siguria kombëtare nuk paska funksionuar. Dhe pra që kosa nuk ka funksionuar siguria kombëtare, ndoshta nuk kemi funksionuar ne vetë. Pra strukturat shtetërore nuk kanë funksionuar. Dhe kjo kërkon një, po themi një nga kryeministri, e deri poshtë duhet merret duke bërë analizën e gjithë secilit dhe përgjegjësinë e gjithë secilit. Mos presim t'i arrestoj Spaku që të fillojnë të bëjnë ndryshime. Faik, për ta mbyllur qytetin e Fierit. Qyteti i Fierit është ndër qytetet më problematike, i bashkangjitet Shkodra, i bashkangjitet Fushkruja, Lezhë, këto janë qytetet, Vlora, po ka një veçori, bandat e Fierit dhe të Vlorës janë krejt të veçuara me pjesën tjetër të që funksionojnë në Shqipëri, sepse që nga Shkodra e deri në Korçë, po them se ndoshta Korça është qytet më i qetë, të gjithë pjesa tjetër funksionon. Vlora dhe Fieri nuk kanë bashkëpunime mes bandash. Kjo është vetmja veçori. Domethënë qarkullojnë brenda për brenda, janë më lokale në drejtim të bashkëpunimit, jo po. Me fise. Jo, jo, janë më të organizuara. E pam edhe dje, njëri e shoqëronte, tjetri i thoshte kujdes se mbaj shënim çat ndodh atje sepse ti lajm ne haqe te, a kupton? Ishte një formë bande ishte ajo, se çfarë ishte ajo? Po ndihmosh një kriminal në atë lloj forme, i afër mund të jesh, po ti duhet ta udhëzosh njeriu nëse shkel ligjin. Jo, kur ka vrarë një efektiv të forcave të policisë. Kështu që Fieri është qytet problematik, prandaj dhe strukturat e policisë kanë parashikuar vendosjen në një strukturë të posaçme në atë qytet, me qëllim që ta mbuloj, po dukshëm, politika, unë kam jo bindje, po kemi parë dhe fakte, se si politika, biznesi, këto prokuroria, gjykata janë të lidhura, sepse duhet dimë dhe diçka, nuk vret vetëm krimineli, vret edhe shteti. Nëse nuk funksionon shteti, shteti vret. Nuk të arreston, të merë të shëqëron, të kapë, ajo nëna, kishe hum, djallin thoshte, i kanë kapë me armë, i qojnë drejtori dhe i nëzirin për 24 orë. Pra, në këtë loj formash, ne fuqizojmë krimin, i japim siguri, i japim pushtet, gjithë pushtetin që e kemi ne, ja transferojmë bandës. Banda që ndonë, banda s'ka regla, banda s'ka ligje, banda nuk funksionon me instruktime. Ajo i merë fuqinë dhe e këthen komplet në drejtim të qytetarëve dhe tashmë e ka këthyre në drejtim të strukturat policisë. Mirë, herë dhe më fundë të kësaj bisede, Zotë Softa falenderit, Faik falenderit, kënesi që kisha të dyve, pas fakt do jetë edhe hapsira me këshilla biznesi dhe shëndeti nga natura, terapi, reklama, rikëthemi me pjesën e dy, do të flasim për politikë.